një pjesë e deputetëve të partizë Demokratike që janë mbështetës të Zotit Berisha janë të penalizuar Re, po. nga vendimi që ka marrë Konferenca kuretarve dhe nuk do mund të do të hyjnë. Po. Pasi garda Mes nuk do i lejon. Me tyra Zotit Berisha. Me tyra Zotit Berisha dhe disa deputet të tjerë të rëndësishëm siç mund të jetë Belin Klliçi, Flamuroka apo edhe disa deputet të, të, të tjerë që ishin ndër mbështetës mm -hmm. nëse rikthehemi pak po. pamjeve të seancës së pentes shkuarës. Por ka edhe nga ata deputet që janë pjesë të grupit Belishës dhe që nuk janë të penalizuar dhe që mund hyjë në seancë këtu do të jetë një zgjedhje tyre apo një vendim që do të merret në kryesin e ditës sot me por edhe në mbledhjen e grupit parlamentar që do të zhvillohet ditën e nesërme. Pra, të dyja këto mbledhje, kryesia sot dhe grupi parlamentar do të vendosin në një farë mënyrë për aksionin që do të ndërmarrë zoti Berisha për ditën e njëjtë. Nëse të gjithë deputetët mbështetës të tij do të jenë jashtë duke protestuar bashkë me qytetarët e tjerë apo do të ketë një ndarje një pjesë e deputetve mund të që qëndrojnë jashtë dhe të protestojnë, dhe deputetet e tjerë të hynë brënda në seancë dhe të bëjnë një farë mënyre aty protestën e tyre, apo të zgjidhet një farë mënyre një një, një alternativ më pajësore, mos të ketë asë një lojë protest dhe ditin e jente, dhe vetëm deputetet që mund të hynë në seancë të, të bëjnë akte demonstrative kundër Kryeministrit Rama, i cili për, ndry, për dalim nga seanca seansa javës rëshkuar ku nuk zgjodhit ishte i, i pranishëm dhe ku refuzua kërkesa e opozitës për interpellants me kërë ministrin, këtë herë do tjetë në seans, por të përgjigjur kërkesës që kërkua fidhimisht nga Enkelejt Alibes, si kërëtari grupit, por më pas edhe nga gjithë deputet të tjerë të partijës demokratike. Pra, do tjetë një dit dhe i dikua nga rëkuar e entja me zhvillime brënda në seansën parlamentare, nga njëra anë dhe zhvillime potenciale që mund të ndodhin jashtë seansës plenare në oborin për balë godinës parlamentit.